Të nderuar banor të Shkodrës, sot turisti politik foli qartë me zë dhe figurë duke shpallur publikisht alibin e humbjes madhështore që e pret si atë vet edhe Partinë Demokratike. Luciano Bocci po përpiqet të shes Shkodrës një presion imagjinar që vetëm ai dhe Partia Demokratike e perceptojnë, duke përmendur raste të njerëzve në detyrë, të cilët nuk janë penguar dhe shantazhuar në asnjë moment për të qenë pjesë e trupës zgjedhore të KQZ-s apo për të privuar nga e drejta e tyre për të shprehur vullnetin politik ditën e zgjedhjeve. I nderuar zoti Bocci, Bashkia Shkodrës ka shpëtuar nga situata ku nuk merrej vesh dallimi parti-shtet në maj të vitit 2023 dhe këtë e kanë kuptuar sot shkodranët. Sa i përket qendrave të votimit, ja sqarojmë turistit politik të Partisë Demokratike në Shkodër se shkollat Koli Dromeno dhe shkolla Ndremjeta janë në rikonstruksion të plot. Ju nuk e dini këtë sepse zor si njini dhe lagjet në të cilën gjenden këto shkolla. Janë pjesë e investimeve që po ndryshojnë Shkodrën, investimeve që ju nuk i bët për 30 vite qeverisje. Megjithatë, ju sigurojmë se të gjithë janë njoftuar në kohë, në bazë të udhëzimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe afishimeve publike në faqen web të Bashkisë së Shkodrës, si dhe pranë KZAZ-ve, ku ju keni edhe përfaqësuesit tuaj. I nderuar, të ftojmë të presësh i qetë humbjen e sigurt që Shkodra do të ofrojë në 11 maj. Ndërkohë, ftoj të gjithë banorët e qarkut të Shkodrës të marrin pjesë masivisht në votime dhe të votojnë numrin 5, Partinë Socialiste. Ju falemnderit.